Vazhdimsi ka pasur akuza ndaj ministrit të punëve të brendshme Gjelal Sveqla për ndërhyrje edhe në tek policia e Kosovës në dhomën e dëshmive të tjera. Si mendoni ju, si po e menaxhon me ministrin e brendshme zoti Sveqla? Po jo, ju kujtohet koha kur ai thuaj se çdo ditë për një periudhë më shumë e shfaqe në rolin e zyrtarit të policisë se sa të një politikani i cili vëheq një ministri të punëve të brendshme si autoritet civil. Përderisa është marrë edhe me çështje me cila do duhet të mirë ndonjë shërbim për mirëmbajtjen e rrugëve tjera, me heqjen e bishkrimeve, pankartave, është marrë edhe me vendosjen e policëve në pozicione, radhitin e tyre, sigurimin e terenit e tjera tjera. E i menaxhon edhe policët? Do thotë kemi të bëjmë një ndërhyrje të drejt për drejt. Do thotë është ndërhyrje e drejt për drejt. Si do këtë kohën e fundit a i ka marrë vretje nga partneret tanë, kështu që është një periudhë kur vrehet prezenca e tij në pjesë të territorit ku veprojnë policia për ta menaxhuar situatën, veçanërisht pas ngjarjeve në Banjsk. Po dhe tek veriu e kemi parë po ashtu ministrin Sveqla bashku me kolegen e tij ministre Albrin Haxhiun tek vizitojnë të bëjnë edhe një show të vogël tek villa e konfiskuar e Milan Radojçiçit. Si e keni parë atë vizitë të tij atje? Për kjo është krejt një show edhe një spektakl. Për mua do t'ishte turp, po t'ishte në rolin e ti, të vendosi veten një një vend ku ka vepru një kriminal. Dhe thotë, personaliteti, i një ministri, një kuadri aqë të lartë, i cili i ka të gjitha mekanizmat, i ka të gjitha kapacitetet, të cilat do duhej me i përdorë që ai vend i cili është si një fakt, është si një argument ku janë hartuar planet, ku janë hartuar projektet e tjera, ai të shkoj personalisht në vendin e krimit, në qerdhen e kriminelve, thjesht është ulja autoritetit dhe është me të vërtet një akt primitiv edhe banal që do të ushtronte ndonjë ministër. Por, nga zyrtarë qeveritarë, ka pasur edhe deklarata që thonë se është si ide që vila që aktualisht është e sekuestruar dhe kur të konfiskohet, të shëndrohet në objekt që do të mund të shfrytëzohej nga policia Kosovës. Si e konsideroni këtë ide të tyre? Gjatë vizitës time në Kufit, në Veri, unë e kam kalu pranë këti objektit, por në atë kohë nuk e kam ditë qëllimin dhe dedikimin e këti objektit. Atë sa kam ujtën nga magistrala me pa, kam mendu që është ndonjë objekt hotelierie, gastronomie, atrakcioni e tjera, por nuk e kam pas idenë që është pronë e kriminelit Radojçiç. Tanë unë e përflasë në aspektin profesional. Natyrisht që ai objekt do duhet të konfiskoj edhe të shërben të ndonjë organizate apo ndonjë institucioni. Por nëse flasim për vendosjen e policisë në atë objekt, ai objekt nuk i plotëson para kushtet për të qenë objekt i siguruar. Atëre duhet shumë investime që të sigurohet perimetri, sepse është në nivelin shumë të ulët, është buzë liçenit, edhe tërë tereni mbrapa objektit e ka një lartësim bidetare nga ku forcat tona pastaj do të rrezikoheshin me prezencën e tyre fizike. Pra kjo është zgjidhja ideale, nëse do të thotë ashtu. Aspektet profesionale, to objekte nuk janë